Përshëndetje, unë jam Mesut Shabani, jeni në podcastin Mesut Shabani. Utrant Mali, pollimi. Mickovski u rizgjoth pak kundër kandidat kryetar në VMR dhe PMN. Jo që nuk prite. Pra, vizioni Maqedonia 2030 mund di dhe do të ketë suksese. I njanë shumë asaj të LSDM-s, Makedonia može. Mickovski di se çdo plan ekonomik mbetet vetëm fjalim në konvent. LSDM-ja turli fare epitetesh i dhuroi këtyre ditëve. Diktatori i vogël partijak, i veshur në pet kryeministri, kopjes vete Gruevskit, turli fare epitete. Mickovski pes para nuk dha që nuk ish kundër kandidat. Mungesa e kundër kandidatit nuk e bën automatikisht në thojza diktator partijak, por është sinjali qartë për centralizim të pushtetit brenda partisë, që nuk është në një fshetësi, gjitha partitë politike në Maqedoni e kanë këtë raport. Raportet nga media flasin për rreth 1800 misafir në Kongres, por misafir këtu nuk duhet të nënkuptojmë antar partije, mbështetës, delegat, simpatizant, jo domosdoshmërisht figura ndërkombëtare. Nuk u dha asnjë deklaratë se apati edhe nga koalicioni në qeveri bloku shqiptar. As në raportet zyrtare të VMR-s nuk gjen ndonjë njoftim për prani të delegacioneve të huaja. Çfarë nënkupton kjo situatë? Realisht nënkupton. Kur një kryetar nuk ka kundër kandidat, tregon se brenda partisë ekziston ose frikë për të përballur me të, mungesë alternative e fortë, ose struktura e partisë është aq e kundërruar sa askush tjetër nuk ka hapësirë reale të konkurrojë. Është veprimi tipik për liderët autoritar të partive, po, si nuk është tipike për partitë ku lidershipi ka patur struktura dhe vendos gjithçka. Jo domosdoshmërisht diktaturë, por sigurisht kulti liderit dhe kontroll vertikal. Çfarë tregon për VMR-n? Nëse një parti që ka mirë antar nuk prodhon as edhe një kandidaturë tjetër, kjo tregon rivalët janë neutralizuar, gara nuk është reale, strukturat janë rishtuar paraprakisht, procesi është formal, jo konkurrues. Përfundimi drejt dhe i ftohtë, nuk ishte zgjidhje, ishte konfirmim. Kjo i shkon për shtat një partije me lidership të centralizuar, ku kryetari kontrollon gjithçka, jo diktaturë në kuptim klasik, por veprim i qartë me mentalitet lideri që nuk pranon sfidues. Në politikë kjo është sinjali një partije ku demokracia e brendshme është minimale. Atëherë unë ndalem pak në të se çka përmendi ai. Nuk përmendi as pak raportet me shqiptarë. Ja vlerësimi i 10 pikave kryesore që Mickovski përmend se janë realiste dhe sa janë vetëm retorikë. Kalimi nga ekonomia e lirë në ekonomi të bazuar me dije, mos realiste. Po, teoretikisht, problemi është se pa reformë në arsim dhe pa kthim të trurit të ikur në Gjermani apo vendet e tjera në BE nuk mund të ndodhë. Aktualisht nuk ka plan real për këtë. Unë mendoj se rreth 30% është e realizueshme. Digitalizimi, automatizimi, teknologjia ishin një ndër pikat e Mickovskit. Kisha shtuar realiste, po, është e mundshme dhe relativisht e lirë për të nisur, por problemi qëndron se burokracia nuk di të implementojë. Projektet shtetërore tek ne zakonisht ngecin. Pra, vlerësimi është se 50% mund të jetë realizueshme. Investimi në sektore me vlerë të lartë të shtuar. ICT, bio, farmaci, inxhinieri. Realiste, vetëm nëse ka investitor të huaj. Problemi qëndron atë se investitorët nuk vinë me rëmuj politike, me raste korrupsioni dhe me gjithësor të dobët. Kur vendi duket i paqëndrueshëm, kapitali ikën diku tjetër. S'ka ekonomi inovative pa laborator, institute, kompani që rrezikojnë. Vlerësimi 40% e realizueshme. Nuk do të harrojmë atë që po ikin investitorët e huaj nga Maqedonia. Një prallë, mbështetje financiare për bizneset vendase. Realiste, po, por varet nga buxheti. Dhe atë, unë do kisha thënë, vetëm në Maqedoni tjera, jo vetëm në Maqedoninë perëndimore. Problemi është se borxhi publik është i lartë dhe hapësira fiskale shumë e ngushtë. Vlerësimi është se 30% është e realizueshme. Heqja e barierave administrative. Realiste, po në letër. Problemi, çdo qeveri ka premtuar 20 vjet, pothuajse asgjë s'ka ndryshuar. Vlerësimi 20% e realizueshme. Stabilitet fiskal dhe rregulla tatimore të parashikueshme, tha Mickovski. Realiste, po, nëse ndahet politika e premtimeve të lehta para zgjedhjeve. Problemi është se në Ballkan çdo qeveri luan me tatimet sipas interesit politik. Vlerësimi 50% e realizueshme. Ekonomia e gjelbër, energjia e rinovueshme. Realiste, po, është trend evropian, asgjë tjetër. Problemi,
Projektet energjetike kërkojnë miliarda, jo milione. S'ka para, s'ka investime të mëdha. Vlerësimi 30% e realizueshme. Sundimi i ligjit e institucionet e pavarura, këtu do ndalim. Të gjitha vërejqet nga be janë mul rreth kontrollimit dhe sundimit të ligjit. Dhe a janë institucione shtetërore të pavarura? Realiste, teoretikisht po. Problemi më i madh i shtetit. Qeverit nuk i lënë institucionet të jenë të pavarura. Vlerësimi 20% e realizueshme. Ekonomi tregu që krijon mundësi, realiste. Kutia klasike që thot çdo kryeminist. Problemi, politika në vend ndërhin shumë në ekonomi. Ekonomia e fortë nuk ndërtohet me popull të lodhur dhe të zhgënjur. Vlerësimi 40% e realizueshme. Shoqëria e ndërtuar mbi besimi, realiste, vetëm kur ka drejtësi. Problemi, pa reforma në prokurori, gjykata, polici, besimi nuk ngrihet. Vlerësimi 25% realizueshme. Dhe përfundimi shkurt e shqip. Ideet janë të bukura në letër o Mickovski. Realiteti imagjinimi bën vetëm 20 deri në 40% të realizueshme. S'ka as mashtrim të pastër, as premtime reale, është retorik politike e mbështetur në disa nevoje reale, por pa prova se qeveria i ka kapacitetet për t'i bërë. Mickovski mund të ketë vizion të mirë në letër, por pengesat reale janë strukturore të thella dhe politike. Nëse nuk goditen këto dhe pika, çdo plan ekonomik mbetet vetëm fjalim në konvent, siç ishte kongresi i VMRO për mënes. Unë jam Mesut Shabani, ishit në podcastin Mesut Shabani.